Babai e dhunonte vazhdimisht. Dëshmia e fëmijëve dhe vëllezërve të 41 vjeçares që I dha fund jetës. Duket se dhuna e vazhdueshme fizike dhe psikologjike është shkaku kryesor që e ka çuar 41 vjeçaren bedri e loka të vetflijohet. Të paktën kështu të shtynë të besosh të dhënat e reja të zbuluara nga autoritetet dhe dëshmitë e dy prej fëmijëve të sëndierës që piu fotoksin në banesën e saj më 2 janar. Vajza e madhe e çiftit ka treguar parahetuesve se jati vazhdimisht e dhunonte 41 vjeçaren. Të njëjtin qëndrim kanë mbajtur dhe vëllezrit e të ndjerës, të cilët po ashtu në dëshmitë e tyre kanë pranuar se ai ashtu është, ku janë pyetur nëse kanë DNA për raste të dhunës në familje. Një tjetër detaj që ka shtyrë autoritetet të prangosin dhe hetojnë më thellë mbi këtë pistë, ka qenë fakti se bashkëshorti 45 vjeçarit të ndjerës ka fshehur celularin e tij duke ia dhënë të motrës. Telefoni është në duart e autoriteteve dhe aty janë zbuluar mesazhe e video kërcënuese që 45 vjeçari Xhemal Loka I kishte dërguar të shoqes. Hetuesit ndërkohë kanë vijuar punën për të zbuluar se kush e hapi adresën false në TikTok. Një grup ekspertësh IT po punojnë për të zbuluar se kush fshihet pas profilit ku denigrohej e ndjera, nën e 4 fëmijëve.